dua ta shoh Kosovën si pjesë të bashkimit evropian, tha ish komandanti suprem i forcave aliate të NATO-s në Evropë, Wesley Clark, theksoi se Kosova duhet të ofrojë mundësi që të rinë të mbajë këtu e jo të dalin jashtë vendit. It's great to be here. Është e mrekullueshme të jam sot këtu. Është mbreslen se të shohësh progresin në universitet. Kosova ka shumë punë, por asgjë nuk është e pamundur. Jam kurioz për të ardhmen e Kosovës. Do doja të shihja që Kosova të ishte pjesë e bashkimit evropian. Por po ashtu do doja të shihja se si Kosova u jep mundësi të rinjve për të punësuar në vendin e tyre, atëherë të rinj do të ktheheshin për të kontribuar këtu. Duke folur për formimin e ushtrisë së Kosovës, ish komandanti suprem i forcave aliate të NATO-s në Evropë, Wesley Clark, tha se ende nuk është koha që KFOR-i ta lërë Kosovën. Ne kemi ende KFOR-in këtu që përcjell sigurinë në Kosovë. Besoj që rregulli kryesor për të themeluar një ushtri është që të kesh aq ushtar sa është e nevojshme për ta mbajtur vendin të sigurt. Po të isha në Kosovë, do të angazhohesha më shumë në zhvillimin ekonomik, jo në themelimin e ushtrisë. Mënyra më e mirë për të dëshmuar se jeni Kosovë demokratike janë mundësit dhe zhvillimi ekonomik. Jepjuni të rinjve mundësi punësi. Clark foli edhe për bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë, tha se dialogu duhet të çojë në normalizimin e marrëdhënieve në mes dy vendeve. It's a difficult relationship. Është një lidhje shumë e vështirë. Kur ishim në bisedime për paqe dhe po mundoheshim që ta zgjidhnim problemin e Bosnjës më 1995, ne ishim të vetëdijshëm se ka pasur probleme në Kosovë. Administrata e presidentit George H.W. Bush në vitin 1992 kishte lëshuar të ashtuquajturin paralajmërim për Krishtlindje, i cili nënkuptonte se nëse Milošević do të shkaktonte dhunë në Kosovë, atëherë do të merreshin veprime të forta. Pra, me këtë histori, natyrisht do të duhet shumë vite për të kapërcyer këtë. Duhet që disi të kapërcejmë këto kujtime dhe të ndërtojmë marrëdhëniet midis fqinjve. Ish komandanti suprem i forcave aliate të NATO-s në Evropë, Clark, i cili po qëndron në Kosovë, si i ftuar speciali darkës fond mbledhëse gala të quajtur për krahërimin e ardhshëm të suksesit organizuar nga RIT. Këto deklarime i bëri në një konferencë për media në përvjetorin e 15 të RIT Kosovë.